006 on set number 3. Ky avion është mjeti ajror për pasagjerë më i madh në botë. Është ndërtuar në ndërtesën më të madhe në botë. Me të udhëton presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ai transporton një anije kozmike. Së shpejti do të shpërthejë predha në qiell me anë të rrezëve lazer. Ka kryer 15 milion fluturime në total, 56 miliard kilometra dhe 74.000 udhëtime vajte ardhje në hënë. Kur ky avion i fuqishëm sundon qejt, bota duket shumë e vogël. Boeing 747 është një avion me përmasa të stërmëdha. Ka një strukturë kaq të madhe sa që ende mban rekord për përmasat e tij pas më shumë se 3 dekada fluturimesh të kryera. Sot fuqia e këtij mjeti ende i frymëzon personat që e ndërtuan atë dhe që e bën të lavdishëm. Jemi më të mëdhenjtë dhe më të mirët. Të gjithë njerëzit në mbar botën e njohin strukturën e këtij aeroplani. Të gjithë dinë se aeroplanet e tjerë janë thjesht aeroplan, por ky është një 747. Kur ndodhem pranë pistës me fëmijën tim dhe kur shoh tek ngrihet një prej këtyre avionëve, përjetoj një ndjenjë të plot kënaqësie. Pasi shoh të ngrihet lart në qiell diçka që ke ndërtuar me duart e tua, do të mund të thuash fëmijëve e di, e kam bërun atë. Por ky avion është më shumë se thjesht për masa të mëdha. Gjigandi i parë, 747, po i prezantohet botës. Avioni 747 është një arritje mitike shumë e madhe, dëshmia e një teknologjie të përparuar. Është pasioni i njerëzve të cilët e ndërtuan në një ndërtesë me sipërfaqe prej 98 akrash, e cila ndodhet në Everett, Washington, vendi në të cilin ndërtohen këta avion gjigant. Këto janë elementët që plotësojnë historinë Boeing 747, një legjendë që fletë për sfidimin e limiteve dhe më pas fluturimin për te i tyre. Thonë se përshtypjet e para janë gjithçka. Kur njerëzit shohin për herë të parë një Boeing 747, të gjithë ngulitet në mendje pamja e tij. Ky aeroplan është shumë i madh. Madje edhe njerëzit që punojnë ditë e natë për këtë aeroplan mbeten të shokuar nga përmasat e tij. Është pikërisht pamja e tij e madhe ajo që na mahnit më shumë. Në fakt, kur mendon për masat e mëdha që ka, të duket sikur nuk do të mund të ngrihet nga toka. Dimensionet e mëdha të avionit 747-400, versionit më të fundit të avionit original, bëjnë që çdo avion tjetër tregtar që prodhohet sot të duket shumë i vogël. Ky avion është 70 metra i gjatë. Nëse ndokush do të mund ta vendoste një avion 747 në mënyrë të tillë që të qëndronte mbi bistin e tij në fushën Safeco të Seattle-it, çatia e palosshme e stadiumit duhet ta hapej, pasi pjesa e përparë me avionit do të dilte jashtë stadiumit për rreth 4 metra gjysmë. Krahët e avionit 747-400 zën një sipërfaqe prej 484 metra katror. Ato mund të shërbejnë si një vend parkimi për 45 makina me mallësi mesatare. Kabina në të cilën ndërri piloti ndodhet 9 metra mbi tokë. Përsa i përket bishtit të gjatë, penda e bishtit ose pjesa e bishtit ngrihet lart deri në 19 metra. I lartësi kjo sa një ndërtese peskatëshe. Edhe diçka po aq e lehtë, sa ajri mund të fitojë një farë peshe në pranitë e një avioni kaq të madh. Mendoj se nuk duhet i nënvlefçojmë për masat. Kur mendon për faktin që ajrit në kabinë i rritet trysnia, pesha e tij brenda në kabinë shkon më tepër se 1 ton.
Kur është i mbushur plotësisht me naftë, avioni 747-400 mund peshoj deri në 412 tonë. Dhe avioni Boeing, së shpejti, do të kaloj këtë limit me një version krejtë të ri, avioni i quajtur 747-400R, që do të thot hapsir e zgjeruar. Ky monster do të peshoj deri në 412 tonë. Gjëja më e habitshme për modelin 400 është se, edhe pse në të hypin shumë pasagjerë, vendoset shumë ngarkesë dhe përveç këtyre, mban edhe lëndë ndjekse, përsëri ai arrin të ngrihet. Gjithmonë habitem se si këta avion arrin të ngrihen nga toka. Është vërtet e habitshme. Këta avion ngrihen nga toka në saj të ndihmës së katër motorëve, të cilët prodhojnë një shtytje totale prej 150 kg. Një fuqi më e madhe se 7 avion luftarak F-18 bashkë. Fal elementëve fizik të shtytjes dhe ngritjes, kur një avion 747 lëviz në pistë me 320 km në orë, ndodh një mrekulli e quajtur rrotullimi rotave. Më pas, 396 ton alumin, lëndë djekse, pasagjerë dhe ngarkesë ngrihet drejt qiellit. But on takeoff on rotation, the pilot Në çastin që bëhet rrotullimi rrotave dhe ngritja lart, piloti ndodhet 15 metra mbi tokë, ndërsa pasagjerët janë ulur në rreshtin e fundit të avionit, pra në fund të tij ndodhen rreth 1 metër nga pista. Mund ta kuptoni edhe vetë se çmjet i madh është. Ngjitja bëhet edhe më e pabesueshme kur mendon se fluturimi i parë i kryer nga vëllezërit Wright u bën nga një avion 747, i cili ishte një pjesë e rëndësishme e ekonomisë. Ai është 45 metra i gjatë. Avioni 747 nuk është vetëm i madh, por edhe i shpejtë gjithashtu. Ky avion gjatë testimeve arrit një shpejtësi prej 1200 km në orë. Në projektin e parë të avionit, krahët u projektuan në mënyrë të tillë që të krijonin një shpejtësi sa më të madhe. Gjatë viteve, krahët janë përmirësuar disi. Por edhe sot, ky avion mbetet ende avioni transportues më i shpejtë subsonik tregtar në botë. Edhe pse shigjeta treguese të avionit 747 nuk kalojnë mbi Mach 1, zakonisht gjatë testimeve motori e kalon Mach 1. Kjo është një shpejtësi më e madhe se 1200 km në orë. Gjatë testimeve të vibrimit të cilat kryen për të parë nëse karakteristikat e shpejtësisë së aeroplanit janë të pranueshme, kërkohet që aeroplani të fluturojë deri në pikën 97 ose të arrijë 97% të shpejtësisë së zërit. Ky është një kusht shumë i rëndësishëm. Kërkon që avioni të bjerë poshtë shumë pjertazi. Në mbar botën shpenzohen miliona dollar për restaurimin e aeroporteve në mënyrë që të presin aviona të rinj dhe të mëdhenj. Një nga gjërat më të rëndësishme kur prezantojmë një avion 747 për të riparuar, dhe e njëjta gjë ndodh edhe me një avion 400, është se si do të mund të bëjmë që të përshtatet në një aeroport i cili është ndërtuar për avion më të vegjël. Kjo është një çështje shumë e rëndësishme. Në fakt është kaq e rëndësishme saqë çojë në vendosjen e një kufizimi, e cila njihet si kutia 80 metra. Si rjedhoi u zeruan muret të rrethues të aeroportit në atë anë të aeroplanit ku ndodh ndezja motorit. Kjo për arsye që të përballohet më mirë një shtullung zjarri pas aeroplanit 30 metra gjatë, e cila krijohet në çastin që motorët ndizën plotësisht me një shpejtësi prej 480 km në orë. Edhe pse avioni Boeing 747-400 është më i shpejti dhe më i madhi, këto nuk janë cilësitë vetme që e klasifikojnë këtë avion si një superstrukturë. Për të ndërtuar avionin më të madh në botë, nevojiten punëtorë sa numri i banorëve të një qyteti, më shumë se 6 milion pjesë, dhe ndërtesa më e madhe në botë, që nga Gozhda e parë e deri tek dorëzimi përfundimtar tek vlerësi. Procesi gjatë të cilit ndërtohet një Boeing 747 është pa hutues, sa edhe çasti kur shë produktin përfundimtar tek ngrihet drejt qiellit. Kur shoqëria Boeing lëshoi një program 747 në vitin 1966, ajo nuk kishte blerë ende tokën në të cilën do të ndërtoheshin avionet. Më në fund, shoqëria zgjodhi një vend për 773 akrash në Everett, Washington. Avioni rekordthyes u ndërtua shumë pak kohë pas përfundimit të ndërtesës rekordthyese në të cilën ai u vendos.
Në kohën kur ndërtuan ndërtesën, kishte mbaruar rreth 3/4 e punës së ndërtimit të avionit. Kështu, filluan të fusnin në ndërtesë pjesët e para të aeroplanëve. Në kohën që po kryenin montimin e aeroplanit, vendosën edhe çatin mbi ndërtesë. Sot ndërtesa ku ndërtuan avionet e mëdhenj Boeing shtrihet në 98 akra hapësirë. Kjo është një hapësirë e cila mund të zërë 911 fusha profesionale basketbolli. Ky vend ka rezistuar dhe e ka mbajtur rekordin si ndërtesa me vëllimin më të madh për më shumë se 30 vjet. Sipas një legjende urbane, mendohet se kjo ndërtesë ka kushtet e saj të veçanta atmosferike. Është si një qytet, ka gjithçka, që nga zjarfikset, ndërtesat mjekësore e deri tek shërbimi ushqimor. Duhet të them, gjithçka që dëshiron e ke në këtë ndërtesë. Është një qytet i vogël. Në këtë ndërtesë të stërmadhe, hyn një mori pjesësh avioni me anë të transportimit me anije, tren apo kamion mallrash, të cilët mbajnë ngarkesa të avionit 747. 670 tregtarë nga e gjithë bota sigurojnë më shumë se 6 milion pjesë të cilat bashkohen për të formuar një avion Boeing 747-400. Nga një pjesë shumë e vogël lind një avion i fuqishëm. Më shumë se gjysma e atyre 6 milion pjesëve që shërbejnë për të ndërtuar një Boeing 747 janë bërthyes. Jeff Hatfield është një prej më shumë se 1000 njerëzve që punojnë për të montuar një prej këtyre avionëve. A i ndihet krenar që punon për një prej aeroplanëve më të mëdhej në botë për pasagjer. Është një mrekulli. Ndjen kënaqësi kur sheh të fluturoj një aeroplan për të cilin ke punuar vetë, për montimin dhe për ndërtimin e tij. Në fakt, ndjen krenari e përjetojnë të gjithë punëtorët që punojnë në këtë ndërmarrje. Puna e të cilëve është të t'i shndrojnë pjesët e vogla në avion të mëdhenj për pasagjer. Në fakt të ndjehemi shumë krenar kur mendojmë se sa shpejt mund të ndërtojmë një avion 747. Po të masim kohën kur pjesa e parë vjen në këtë ndërmarrje, deri në kohën kur bëhet dorëzimi i avionit tek një blerës avionësh, kjo kohë është afërsisht 4 muaj. Ndonjëherë mund të marrë edhe 4 muaj e gjysmë. Në këta 4 muaj, panelet me alumin të parafabrikuar shëndrojnë në pjesë të gjysmë montuara, siç janë krahët, pjesët e bishtit dhe pjesët e trupit avionit. Në fund, këto pjesë bashkohen me njëra tjetrën brenda turnit të një nate, gjatë një procesi të vështirë që quhet bashkimi i fundit i trupit. Na pëlqen t'ia tregojmë të gjithë këtë fazë, pasi në këtë fazë aeroplani merr formën e tij të plot. Para saj ekzistonin vetëm pjesë. Pjesa e përparme e avionit, e mesit në të cilën vendosen kratë dhe pjesa e fundit e tij, të treja këto pjesë të rëndësishme bashkohen për të formuar atë që e quajmë bashkimin e fundit të trupit. Bashkimi përfundimtar i trupit nuk mund të realizohej, dhe avioni nuk mund të ndërtohej pa praninë e kësaj piste në qiell, 50 kilometra binar vinçi, të cilët ndodhen 9 kate mbi dyshemin e ndërmarrjes. 18 vinça, disa prej të cilëve janë në gjendje të mbajnë deri në 40 ton, punojnë në një pjesë të lartë të kësaj ndërtese, duke vendosur pjesët e avionit në vendin e tyre. Kryhet një punë shumë e madhe dhe ka shumë lëvizje. Kryhet ajo që e quajmë vallëzimi në qiell. Nëse do të shohësh këtë vend në orën 1 ose 2 të natës dhe gjatë gjithë orëve në vazhdim, të gjitha gjërat duket sikur fluturojnë lart, sipas një koreografie të vërtetë. Bashkimi i panelëve të mëdhenj të trupit të avionit me një saktësi të përpikt, dikur kryej më ngadalë dhe duke vëzhguar çdo gjë me imtësi. Asnjëherë pjesët nuk bashkoheshin ashtu siç duhej, kështu që na duhet të përdornim mjetet mekanike tepër të përparuara. Falenderojmë Zotin që i kishim se pa informacionin dhe aftësinë e tyre, nuk do të mund të bashkonim kurrë pjesët me njëra tjetrën siç duhet. Sot një sistem projektimi digital, i quajtur Katja, që do të thotë zbatime kompjuterike bashkëvepruese shtesë tridimensionale, ndihmojnë për standardizimin e pjesëve të trupit të një avioni 747 dhe bën procesin e bashkimit të tyre më të saktë. Tani që përdorim sisteme inxhinierike digjitale, veprimet kryhen si në lojrat me përputhje pjesësh. Merr një pjesë druri dhe e përputh anën e saj të qartë me anën e qartë të një pjese tjetër, duke i bashkuar kështu me njëra tjetër. Bashkimi përfundimtar i trupit është shumë i rëndësishëm. Është ky ai që përcakton se si do të fluturojë aeroplani. Nëse copat e veçanta nuk vendosen ashtu siç duhet, atëherë do të dalin shumë probleme për sa i përket përshtatjes së pjesëve që krijojnë qëndrueshmërinë horizontale dhe vertikale. Në këtë fazë avioni fillon të marr pamjen e tij, ashtu siç ishte porositur, dhe në këtë rast në një avion për pasagjerë i Lufthansës. Pas bashkimit përfundimtar të trupit, ky avion i madh do të vendoset në tre pozicionet e pjerta,
ku punëtorët vendosin dhe vënë në provë sistemet e brendshme. Zëvendësojnë 6000 kg bloqe çimento me motorët e vërtet dhe kryejnë edhe disa riparime të fundit para se ta lyejnë. Boeing filloi të eksperimentohet në fund të vitit 2001 duke ndërtuar një avion 747-400 në gjendje të lëvizshme. Ata shpresojnë që procesi të bëhet edhe më efikas, duke i lëvizur avionët në mënyrë konstante me shpejtësi 30 km në orë gjatë fazës së fundit të bashkimit. Ky është një ndryshim shumë i madh në procesin e ndërtimit. Për ata që e shohin dhe të cilët kanë punuar në këtë industri për një kohë shumë të gjatë, ky është një ndryshim rrënjësor. Pothuajse të përfunduar, avionët 747-400 largohen nga ndërtesa me një shpejtësi prej 1 km çdo 8 net, gjë e cila tregon se sa duhet ruajtur kontrolli gjatë komandimit të këtij produkti. Zakonisht këta avion të mëdhenj të rriqen nga ndërtesa ku janë montuar me rimorkiator dhe çohen në ndërtesën në të cilën lyhen brenda një nate të vetme. Aeroplanët duhet të kalojnë mbi rrugën shtetërore 526 në Washington pa u vënë re. Ky spektakël do të vononte një trafik për kilometra të tërë nëse do të kryej gjatë ditës. Gjatë procesit të lyerjes, avioni 747 e humbet veshjen e tij mbrojtëse e ngjyrë të gjelbërt prej vinili dhe lyhet me rreth 545 kg boj. Më pas avioni i ri, gati i përfunduar, zë vend në linjën e tij të fluturimit, ku pret të kryejë fluturimin e tij të parë. Herën e parë që ky avion gjigant fluturon drejt qiellit, komandohet nga një pilot i kompanisë Boeing. Fluturimi i parë është quajtur fluturimi B1. Pas një fluturimi të suksesshëm B1, vjen rradha e fluturimit me pasagjer ose C1. Kapiteni Werner Meyerhofer, i cili ka qenë për një kohë të gjatë pilot i Lufthansës, do të nderojë avionin e tij. Për mua është aeroplani më i mirë në botë. Para ti kam ngarë avionin 737. Edhe ai është shumë i mirë, por ky është mbreti i qiellit. Boeing Everett, Boeing 006 radio check. Avioni Boeing 747-400 kushton midis 180 dhe 200 milion dollarëve. Dhe klientët e mendojnë shumë mirë investimin që do të bëjnë para se të kryejnë blerjen e tij. Fuel override center left. Ndaj çdo gjëje që nga sistemet kryesore, siç janë motorët e derit e kollësit e pamjes, tregohet një përkujdesje shumë e madhe. Për kapitenin Meyerhofer, ngritja në një avion 747-400 krejt të ri është punë e tij e parapëlqyer. Ndjehesh shkëlqyshëm, është ndjenjë veçantë. Është diçka që rrallë të vjen mundësia ta bësh. Ky avion kalon pa probleme fluturimet e sajt kontrollit, që do të thotë se mund të kalojë në fazën e dorëzimit përfundimtar. Faza përfundimtare e dorëzimit ka më tepër të bëjë me paratë se me lëvizjen e avionit. Imagjinoni sikur do të bleni një shtëpi e cila kushton 200 mijë dollar. Shumëzojeni këtë kosto të shtëpisë me 1000. Shtoni taksat federale të shtetit aktual dhe të bankave ndërkombëtare. Përfshini edhe agjensitë e shitblerjes. Dhe do të kuptoni atëherë se sa e vështirë është të kryesh një marrëveshje përfundimtare biznesi. Në 12:49, punë e mbaruar. Ndoshta nuk jeni shumë të befasuar. Kemi disa çelësa për kabinën e pilotit. Ju faleminderit. Faleminderit edhe ju. Më në fund shitja u krye. Blerja më e fundit e linjës ajrore Lufthansa u krye me avionin 1293 të modelit 747 të kompanisë Boeing. Ndërsa boja në letër është ende e njom, kapiteni Meyerhofer po e nis këtë avion krejt të ri nga vendi i tij i lindjes Washingtoni perëndimor
në shtëpinë e tij të re, Frankfurt, Gjermani. Pavarësisht të se çfarë roli luan një person që nga bashkimi i pjesëve të avionit e deri në ngritjen e tij nga Rafshnalta në Everest, çasti i ngritjes është po aq madhështor sa vetë avioni. Kur shef për herë të parë avionin, i cili ngrihet nga fusha ajrore për të dorëzuar tek një klient, ke një ndjenjë fantastike, të sjell shumë kënaqësi. Është e vështirë për të përshkruar, është e paimagjinueshme, vërtet. Çdo ngritje e një avioni të ri 747-400 drejt qiellit, largimi i tij nga impianti i kompanisë Boeing në Everest, është një dëshmi që tregon vizionin e kësaj kompanie. Origjina e projekteve të avionëve 747 i përket periudhës së luftës së dytë botërore dhe bombarduesve ushtarak të kompanisë Boeing, në veçantë dallohet B-47, avioni i parë bombardues shfarosës. Qëllimi i parë i avionit 747 ka të bëjë me sundimin e kompanisë Boeing në industrinë e linjave ajrore për pasagjerë. Modeli Boeing 247 me 10 pasagjerë, kur udhëtoi në vitin 1933, u njohësi avioni i parë modern për pasagjerë. Aeroplanët me helika i çonin njerëzit deri në vendin që dëshironin. Më pas, në vitin 1954, shoqëria Boeing paraqiti mjetin e parë ajror për pasagjerë. Avioni 707 ose VIS-80 është mbretëresha e të gjithë avionëve të sotëm tregtar të kompanisë Boeing. Në vitet 60, zhvillimi i avionëve po merrte një hov shumë të madh. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ishin ndërtuar avionët 707 dhe DC-8 të familjes Convair. Në Europë ishin avionët VC-10 dhe një numër shumë i madh ndërtime shtareja të avionëve të cilët po fillonin të ndërtoheshin me një madhësi mesatare. Ajo që po mundohej të arrijë në atë kohë ishte vendosja e niveleve të reja të sigurisë dhe të besueshmërisë. Në mes të viteve 60, ekonomia botërore po lulëzonte, popullsia po rritej, dhe kërkesa e pasagjerëve për të udhëtuar me avion po arrinte deri në nivelin 15% brenda një viti. Në fakt, Boeing 707, me të cilin mund të udhëtonin 120 pasagjerë, nuk kishte një madhësi të mjaftueshme. Por në atë kohë ishte shumë e vështirë për linjat ajrore që të merreshin me këtë gjë. Ishin avionët ata që vuanin këtë kërkesë të madhe, pra numrin e pafund të njerëzve. Linjat ajrore filluan të trokisnin në dyert e kompanisë Boeing për të thënë se, ej, kërkojmë diçka më të madhe, nevojiten avion më të mëdhenj. Juan Trip, udhëheqësi i industrisë së madhe të asaj kohe e Panam, trokiti në vitin 1966 më fort se të tjerët. Nëse shoqëria Boeing do ndërtonte një aeroplan i cili mund të mbante 350 pasagjerë dhe i cili mund të udhëtonte në shpejtësinë Mach 9 në rrugë ndëroqeanike, Panam do ta blente. Boeing tha, e bëm marrëveshjen me Panam. Gjatë ndërtimit disa njerëz dyshonin nëse ky avion do të fluturonte. Mu kërkuaj që të drejtoje një grup të vogël studimi. Joe Suter është drejtori i grupit ingjinerik për ndërtimin e avionit 747 dhe konsiderohet si baba i avionit për pasagjerë. Nga një këndvështrim inxhinierik e dinim se mund të ndërtonim aeroplanin. Çështja më e rëndësishme ishte pamja që do të kishte aeroplani. Dy versionet e mënyrës se si do të mund të dukej avioni 747 i kompanisë Boeing ishte ose si ky avion dy katësh, ose si ky trup i madh, i cili u njoh si milingon ngrënsi. Avionët e sotëm gjasojnë tepër me këtë gjitar të Amerikës Veriore, nga trupi i gjerë dhe nga ndarja e pjesës së sipërme të avionit me zonën ku ndodhet kabina e pilotit. Por ç'mund të themi për tiparin më të veçantë të avionit 747? Fjalët janë për hapur se pjesa e ngritur është ndërtuar që piloti të ulet mbi paratë e tij nuk janë të vërteta. Pjesa e ngritur është bërë për shkak se në fillim kërkonim të ndërtonim një aeroplan për transport mallrash. Kështu që kabinën e pilotit e vendosëm mbi bazën kryesore të avionit në mënyrë që ngarkesa të futej nga pjesa e përparme e tij. Avioni 747 shquhet nga të tjerët pasi mund të mbajë më shumë ngarkesë se çdo avion tjetër në botë. Në fund të viteve 60, ishte e pamundur të parashikojë suksesin që do të kishte avioni 747. Nuk duhet të harroni se ky aeroplan ishte shumë i madh. Ishte 2 herë gjysmë më i madh se aeroplani më i madh që ekzistonte në atë kohë, për sa i përket kapacitetit të numrit pasagjerëve. Ishte vërtet gjigant nga të gjitha anët. Avioni ishte aq i madh
sa që shoqëria Boeing ndërtoi edhe këtë pajisje të quajtur vagoni Waddle-it, për nder të kryepilotit të testimit Jack Waddle. Ai shërben për të parë dhe për të kuptuar se si është të rish në një kabinë e cila ndodhet 9 metra mbi pistë. Përveç masisë që ka, ky avion mban edhe një depo. Pjesa e sipër me trupit për të cilën është përfolur aq shumë, e cila ka edhe një shkallë spirale, përdoret si një dhomë pritje për udhëtarët e paduruar. Për avionin 747, jepet më tepër përparësi sigurisë. Brenda avionit u ndërtuan sisteme të shumta që nga 4 sistemet e ndara hidraulike deri tek rrotat ulëse me 4 pjesë, të cilat janë në gjendje të bëjnë një ulje të sigurt në rast se sistemi nuk funksionon siç duhet. Ka qenë pikërisht kjo arritja më e madhe inxhinierike. Avioni 747 u ndërtua sipas një vizioni drejtësartmes, si një simbol i cili do të kishte shumë më tepër rëndësi se sa thjesht një pjesë ngritur aq e dallueshme. Do doja t'u shpjegoja diçka. Ky avion u ndërtua në mënyrë të tillë që të përthithte teknologjinë. Edhe avioni 747-400, versioni më i fundit i tij, ka një teknologji tepër të përparuar. Në një ditë shkurti me shi, në vitin 1968, avioni i parë 747 kreu fluturimin e tij të parë. E mora gruan time Nancy dhe i thashte që ndronte në pikën ku do të ngrihej avioni. Pasi shumë njerëz e kishin bërë asaj pyetjen, a e di buri jot nëse aeroplani do të ngrihet? Kështu që i thash Nancy-t, ne dimë edhe se si do të ngrihet. Avioni do të ngrihet pikërisht në vendin që ti po qëndron. Brian Weigel ishte bashkëpilot në bordin avionit të ri. Kishte një lehtësi më madh kur më në fund avioni u ngrit. Çdo gjë po funksiononte. Motorët po funksiononin për mrekulli dhe ne ndjeheshim shumë mirë. Mendoj se çasti i ngritjes të krijon një pështjellim emocionesh. Nga që ishim shumë të zënë, nuk mund të bërtisnim. Maj mend që vështruam njëri tjetrin dhe buzëqeshëm. Por dihet që në ato çaste duhet të merreshim edhe me komunikimin me radio dhe gjëra të tjera si këto. Avioni më i madh dhe më i ri në botë me fluturim gjekreu, mposhtë i kritikuesit e tij si edhe forcën e gravitetit. Ishte pikërisht ky avion i madh, të cilin shumë njerëz nuk e kuptonin se si mund të ngrihej në ajër, pasi ishte vërtet i madh dhe shumë i rëndë. Pikërisht ky avion fluturoi për mrekulli. U kthye, u ul në mënyrë mahnitse dhe ndaloi. Mendoj se ai avion është në mënyrë të habitshme shumë i lehtë për të ngarë. Është ëndra e çdo piloti. Ai udhëtim i parë dhe i suksesshëm shënoi fillimin e një faze të vështirë dhe të rrezikshme në testimin e fluturimeve dhe të ndërtimit avionëve. Një prej të metave për të cilën punuan inxhinierët ishte një problem i quajtur valzimi krave, gjatë së cilës krahët e avionit vibrojnë me një shpejtësi shumë të madhe. Kjo ndodh në të gjithë aeroplanët. Shumë krahë kanë një shpejtësi të caktuar në të cilën ato valzohen. Po, ky është termi më i saktë. Por mund të ndodhë që edhe të thyen pasi kur avioni ngarkohet shumë, dridhja bëhet më e fortë. Motorët Pratt dhe Whitney JT9D nxorën probleme të tjera. Në ditët e para të fazës së testimit u prishën në fakt 64 motorë dhe dolën probleme shumë të mëdha. Boshti i ventilatorit u thyje, helikat e turbinës u dogjën, ndodhen bëmime metalesh. Na duhet të zgjidhnim shumë probleme. Më pas problemet e motorit u zgjidhen dhe shërbyen si modele për projektin e avionit 747. Të ndërtoje motor të rinj dhe një struktur të re ajrore ishte diçka krejt të re dhe një gjë shumë e vështirë. I thash prodhuesit motorve se ajo që do të bëja kur të mos punoja më, ishte se do të merja një prej këtyre motorve, do të vendosja në një bazament për balë kabinës time verore, edhe kur të ndisha i mërzitur, do të dilja jashtë edhe do të agodisja me një plak druri me përmasa 10x5 cm. Testimi ka qënë dhe ende është një proces që kushton shtrenjtë, gjatë të cilit mund të ndodhe dhe shkatrimi avionit. Avionet e rinj po ndërtohen deri në kufit ekstrem të kapacitetit të tyre në ajër dhe në tokë. Brezat e pilotëve testues të avionëve 747 bën që këta avion të përparonin
Nga avionet e vjetër 747-100, që prodhoheshin dikur, deri në avionet 747-400, që prodhohen sot. Brian Weigel, në atë kohë ka qenë pilot gjatë testimeve, dhe shefi John McDonald, ja cila ishte këshilla që u jep ai vartësve të tij. A i tha, kini kujdes. Kjo provë me ndalesa dhe gjatë sësilës del flak quhet ngjitje e refuzuar. Para se të kryen ngjitjen, pilotët duhet ushtrojnë të gjithë forcën dhe të arrisin shpejtësinë deri në maksimum dhe jo të ndalojnë në vend. Pas ngjitjes duhet të qëndrojnë për 5 minuta duke mos bërë asnjë gjë, ndërkohë që ekuipazhi në tokë vëzhgon gjendin për të përcaktuar veprimet që duhet të kryhen gjatë një ngritje të vërtetë. Gjatë secilës provë, testuese shkatrohen plotësisht rrotat, gomat dhe frenat. Dhe gjatë testimit, vlefta e tyre shkon në 10 mijëra dollar. Sot e njëta provë ngritje e refuzuar kryhet nga një avion 747-400 me frena karboni shumë të përparuara. Por nëse dikush nga ekuipazhi në tokë urdhëron se duhet ndërprerë, atëre gjithçka ka një kosto mjaftë lartë. Ekuipazhi në tokë duhet të ketë kritika bindëse, pasi vetëm një provë kushton rreth 1 milion dollar, mendoj. Nuk kemi për çfarë ta bëjmë sërish provën, nëse nuk është e nevojshme. Pesë avionët e parë 747 ju nënshtruan programi testues më rigoroz që është bërë për një avion për pasagjerë. Këtu përfundon raporti i fundit i fluturimeve vërtetues për modelin 747. Ju falenderoj sërish. Më pak se një vit më pas atë i fluturimit të parë, avioni i parë tregtar i kompanisë Boeing hyri në shërbim të kompanisë Panam në janar të vitit 1970, duke u dhëtuar pa ndalim nga New Yorku në Londër. Avioni 747 u bë më i kërkuari. Në vitin 1970, modeli 747-200 erdi si një version me strukturë më të fortë se ajo e modelit 747-100. Air Force One është një modeli avionit 747-200. Avioni 747-300, i cili e ka pjesën e sipër me më të zjatur, dhe mund të mbaj edhe 44 pasagjerë më shumë, u shfaq në vitin 1982. Ndërkohë që linja e avionve 747 u zhvillua shumë, prodhuesit e avionve mburreshin se avioni i tyre ishte më i madh. Sot, pas më tepër se 15 milion fluturimeve të kryera dhe pas 56 miliard kilometrash të bëra, ende ky fakt mbetet i vërtetë. Modeli i sotëm 747 i kompanisë Boeing është një avion krejt i ri, një mjet krejtësisht ndryshe nga avioni numër 1 i linjës 747, i cili u ndërtua në qytetin Everett, dhe që pret fonde për të restauruar në një fushë në Seattle, pranë kompanisë Boeing. Boeing e mbajti këtë avion RA-001 për ta përdorur për testime. Katër vëllezërit e tij, katër avionet e tjerë testues original përdoren ende. Njërit prej tyre i ushtuan pjesë të tjera, duke shndruar në avion mallrash i cili sot funksionon ende. Në fakt të vi në mendje shumë kujtime. Shpesh herë kujtoj djemtë që më ndihmuan për ndërtimin e tij. Shumë prej tyre nuk janë sot këtu. Ishin vitet 1966, 67, 68, pra shumë kohë më parë. Mendoj se ata duhet të ndihen krenar për punën që kanë bërë, pasi ky aeroplan mbetet ende mbretëresha e qiellit. Avionve 747-400, të cilët u ndërtuan në impiantin e Everettit nga shoqëria Boeing, u janë bërë rregullime të jashtme dhe të brendshme, të cilat nuk mund të bëheshin në kohën kur avionët u ndërtuan për herë të parë. Modeli 747-400 ishte një nevojë e linjës ajrore dhe erdhi si rezultat i faktit se ekzistonte një teknologji shumë e përparuar e cila mund të përdorej në avionin 747, e cila mund të përmirësonte sigurinë dhe qëndrueshmërinë e tij, si dhe të ulte koston e prodhimit. Dhe po ta mendosh mirë, nga këndvështrimi i sistemit, ky ishte një riprodhim i aeroplanit. Aeroplani i sotëm është sigurisht më i madh. Ky avion mban më shumë pasagjerë, peshon 65 tonë më tepër dhe kryen 5000 kilometra më shumë se para arsit e tij. Një prej gjërave që i dallon më tepër një model 747-400 janë krazat. To përbërje prej alumini zgjaten rreth 2 metra në fund të secilit krah. Ato shërbejnë për të kapur dhe për ta shfrytzuar ajrin, i cili në rast të kundër do të kalonte në fund të krahut. They added to the efficiency of the wing and they provide a little extra range by increasing the effective lift of the wing.
Gjithashtu fal krahazave, modeli 400 mund të hyjë në një aeroport të madhësisë standarde dhe ende të gëzojë avantazhet e një hapësire më të madhe të krahëve. Mekaniku Cory Stolkap rrallë thirret me emrin e tij të vërtet. Më quaj në djali i krahazës midis shumë emrave të tjerë. Në mënyrë ironike, këto krahaza prej alumini me teknologji shumë të lartë dhe që përdoren nga NASA, vendosen avionet për pasagjerë në një mënyrë teknologjike shumë të thjeshtë. Secila prej tyre ka një peshë prej 65 kg dhe janë kaq të lehta sa që duhen vetëm disa ndihmësa për t'i ngritur. Dhe një çekiç druri ngjyrë portokalli për ta mbaruar këtë punë. Edhe në avionin 747-400 janë bërë ndryshime të rëndësishme, sidomos në kabinën e pilotit. Modelet e mëvonshme 747 komandoheshin nga tre anëtarë të ekipazhit: piloti, bashkëpiloti dhe inxhinieri udhëtimit. Por shoqëria Boeing kërkonte një kabinë të standardizuar në mënyrë që ekipazhi të komandonte lirshëm edhe nëse kalonte nga një aeroplan Boeing në një tjetër. Ndryshimi më i madh ishte të ndryshonim numrin e anëtarëve të ekipazhit në kabinë nga 3 në 2, kështu që eliminuam inxhinierin e fluturimit. Ekipazhet duhet të mësoheshim në faktin që vetë pajisjet në kabinë mund të kryenin veprimet të cilat dikur kryeshin nga njerëzit. Kompjuterët në këtë avion mund të zbulonin rrugën më efikase, të kontrollonin trysnin në goma, madje edhe të ulnin në tokë avionin në mënyrë automatike. Kjo është gabina e parë. Krahasojeni me pamjen e saj të re. Faleminderit. Aeroplani na tregon gjithçka që nuk shkon mirë. Ekranet e instrumentave digital dhe me rezatim elektronesh zëvendësuan instrumentat e vjetër elektromekanik apo me avull. Avionet e fundit 400 që po dalin nga linjat e prodhimit janë shumë të përparuar dhe me instrumenta më të besueshëm me lëng kristalor. Disa numra u zvogëluan kur u ndërtua avioni 747-400. Ekipazhet e avionëve të mëparshëm 747 duhet të vëzhgonin 971 drita, instrumenta dhe çelësa. Ky numër ka zbritur tani në 365 të tilla. Edhe njësia e decibelit u ul gjithashtu. Avionet 400 kishin motor më të rinj, më të shpejt dhe më efikas, të cilët qëndronin brenda rregullave të rrepta ndaj zhurmës. Pikërisht këta motor më të qetë mund të bëjnë që ky avion i madh të kryejë më shumë se 13.000 km pa pushim. Ndryshimet që vijen më tepër nga blerësit janë ato të brendshme. Kanë bërë një rrugë të gjatë vogëlushe. Megjithatë nuk vihet në dyshim fakti që disa nostalgjikëve do të pëlqente të ktheheshin në ditët e shkallëve spirale dhe tapicerisë ngjyrë portokalli. Në disa prej ambienteve të brendshme plotësisht të ndryshuara të avionëve 747-400 mund të qëndrojnë deri në 568 pasagerë. Ky është vendi i pushimit për ekipazhin e kabinës. Për arsye se fluturimet mund të zgjasin më tepër se 16 orë pas kabinës dhe sipër tavanit, në fund të aeroplanit ushtuan krevatet me kate për ekipazhin. Ushtuan panele të reja rezistuese ndaj zjarrit. Dhe ajo që pasagerët kërkojnë më tepër, kontenieri sipër mu bëhet edhe më i madh, duke bërë që kapaciteti për ngarkesat e pasagerëve për avionet 400 të jetë më i madh se nga çdo aeroplan i mëparshëm. Nëse kontrolloni bagazhet, do të shihni se punonjësit e ngarkimit të avionit 747 ngarkojnë më tepër se 42 ton bagazh në më pak se 7 minuta. Kur shihni këtë avion gigant që glabron 5 tonë gjysmë ushqim për të ushqyer qindra pasagerë të urritur dhe përpin 215.000 litra naftë për të mbajtur veten, do ta kuptoni edhe emrin që anëtarët e ekipazhit i kanë vënë majt dashuri kësaj bishe. E quajmë Balena. Pikërisht Balena. Rekordi që mban ky avion e bën të duket balenën blu shumë më të vogël. Pesha e saj me zjarrin deri në 113 ton. Shoqëria Boeing ka plan të arrisë peshën maksimale të këtij avioni edhe më shumë, duke çuar shumë pranë peshës 450 ton. Avioni 747-400R me peshë 412 ton do të dorëzohet në vjeshtën e vitit 2002. Pesha e këtij avioni bëhet edhe më e pabesueshme kur mendon një karakteristikë transportuese e cila shquhet nga të gjithë pilotët. Mendoj se për shkak të madhësisë që ka shumë prej pilotëve që e testojnë, mendoj se është aeroplani më i lehtë për të ulur në tokë.
Uljet e letha të këtij giganti realizohen në sajt e efektit të takimit me tokën. Trupi i madh i avionit në fakt e shtyp ajrin që ndodhet poshtë tij, gjatë kohës që afrohet tokës, duke krijuar në këtë mënyrë një astëk të padukshëm që e zbut uljen. Avioni 747 mund ta ketë fituar reputacionin e tij për shkak të masisë që ka, por kombinimi i prestigjit dhe zhdërvjetësisë së tij ka bërë që të përdoret për disa punë shumë interesante. Avioni më i famshëm, 747, që kemi është Air Force One. Sa herë udhtoi me atë aeroplan, zë vendin e dytë për nga populariteti dhe rëndësia. Njerëzit vërtet duan vetëm të shohin aeroplanin. Avioni Boeing 747-200 zotrohet nga forcat ajrore të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe është pajisur me gjithçka që nga mbrojtja kundra predhave ajrore e deri tek sistemi i furnizimit me naftë nga një avion tjetër gjatë fluturimit. Ky model 747 mund të shërbejë në mënyrë shumë efikase si një pikë mbrojtës ajrore, nëse do t'i ndodhë një gjë asaj së vërtetës. Avionët 747 nuk shërbejnë vetëm për t'u thuar presidenti. Një prej tyre mbajt anijen kozmike Enterprise për NASA në fund të viteve 70 gjatë testimeve. Të avionë janë marrë për të përdorur nga ushtria për mbrojtjen e vendit me anë të rrezëve lazer. ABL-ja ose lazeri ajror është një projekt i përbashkët midis kompanisë Boeing, TRW dhe Lockheed Martin për ndërtimin e një modeli më të zhvilluar të avionit 747, i cili do të mund të lëshoj predha balistike në qiell. Kam patur shumë kërkesa interesante gjatë viteve dhe njëra prej tyre më bë nga një ndërlidhës nga ZIA i cili donte të sigurohej nëse avioni ishte aq i sigurt sa në të mund të hypte një mundës shumë i rëndë i sumos. Na u desh të bënim disa kontrole dhe të siguroheshim nëse binarët e dyshemes mund ta mbanin. Sigurisht që mundeshin, por na duhej të siguronim atë që gjithçka ishte në rregull. Boeing 747 e ka ruajtur statusin e tij si sumo i qiellit për më shumë se 3 dekada, duke rezistuar në mënyrë të suksesshme dhe duke rrëzuar idenë të qenit një avion i vjetër. Duhet të tregoj shumë gjëra për veten, të ruaj reputacionin si një avion klasik dhe në të njëjtën kohë i kushtoj shumë vëmendje zhvillimeve të fundit të teknologjisë. Problemi më i vështirë për një krye inxhinier të avionit 747 është të kontrolloj dëshirën për isi. Një inxhinier tha: "Përse të mos ja nisim nga fillimi? Përse të mos hapim një faqe të re dhe të ndërtojmë një 747 nga fillimi? Ne nuk duam ta bëjmë këtë gjë. Kemi ndërtuar vërtet diçka të mirë." Së shpejti konkurenca jo vetëm do të fillojë, por do të sjellë shumë ndryshime. Modeli 747 do të ndeshet me një sfidues nga një prej konkurrentëve më të mëdhenj të kompanisë Boeing. Rivali më i madh i Boeing po ndërton një avion të ri për tej detit. Pamje që të kujtojnë kohët e vjetra të avionit 747. Shoqëria Airbus po ndërton një shërbim krejt të ri për avionin e tyre të madh dhe më të fundit, A380. I gjatë 72 metra dhe me një kapacitet për më tepër se 600 pasagjerë, ky avion do të jetë prodhimi i parë i cili do të sfidojë mbretërinë e mbretëreshës së qiellit. Por Boeing nuk e ka dorëzuar ende kurorën e tij. Avioni A380 është ndryshe nga ai 747. Është shumë më i madh dhe mban 550 deri në 650 pasagjerë. Mendojmë se është tepër i madh. Kur Boeing ndërtoi modelin 747 30 vjet më parë, shoqëria mori përsipër se njerëzit në të ardhmen do të fluturojnë më larg. Kjo sipërmarrje hapi rrugët dhe ndoshta vetë avioni ndryshoi mënyrën se si udhëtojmë. Mënyra se si kulturat dhe kombet përzihen me njëri tjetrin është një revolucion i vërtet pasi ka ndikuar në rritjen e niveleve. Ka bërë revolucion për sa i përket nivelit të kapacitetit. Ka ndihmuar në shumë mënyra për nxitjen e ndërveprimit të shoqërive dhe kulturave në një nivel që nuk është dëshmuar kurrë më parë. Sot duke u mbështetur në përmasat e prodhimeve moderne të avionëve, shoqëria do të marrë përsipër që njerëzit të udhëtojnë nga një vend në tjetrin, drejt për drejt dhe jo sipas sistemit të ndalesave që ekziston. Termi që përdoret për të përshkruar këtë ndarje midis stileve të udhëtimit quhet sobzim. Shoqëria Airbus dhe Boeing po investojnë për zgjidhjen në mënyrë të ndryshme të fenomenit sobzim. Mendojmë se njerëzit do të udhëtojnë drejt për drejt nga një vend në tjetrin. Mendohet se njerëzit do të përdorin të njëjtën infrastrukturë zhvendosje dhe se për këtë do të nevojiten avion më të mëdhenj. Pas shumë pak vitesh do të jenë vetë njerëzit ata
që do na tregojnë se kush bëri sipërmarrjen më të mirë. Ndërkohë po ndodh diçka, e cila të kujton kohën kur modeli 747 po ndërtohej për herë të parë. Shoqëria Boeing po ndërton sërish një avion supersonik. Apo sjellin gjithë këto ndryshime në industri fundin e modelit 747? Ky avion ka patur një sukses të pashembull. Askush nuk mendoi se programi 747 do të rezistonte ende, edhe për më tepër 35 vjet pas ndërtimit të aeroplanit të parë. Askush nuk e parashikoi. Por shoqëria Boeing vazhdon të shfrytëzojë modelin 747. Një version me hapësirë më të madhe po ndërtohet dhe kompanitë blerëse tashmë kanë zënë radhën. Parat klasin vetë dhe porosit prej miliarda dolarësh janë bërë, tregojnë se njerëzit nuk e shohin si një avion të vjetër. Gjatë 30 vjetëve të ndërtimit të modelit 747, kemi mësuar shumë dhe janë ndërtuar shumë pajisje të reja. Për 30 vjetë, jemi munduar të kuptojmë blerësit tanë dhe nevojët e tyre, të përmirësojmë funksionimin e prodhimit dhe të përshtasim jo vetëm aeroplanin, por edhe mënyrën e prodhimit sipas kërkesave të linjave ajrore dhe të klientëve të tyre. Modeli 747 i ka kaluar tashmë të gjitha parashikimet e jetëgjatësisë. A do të rezistojë edhe për shumë kohë? Kërkesat na bëjnë të mendojmë në disa raste se modeli 747 do të fluturojë për të paktën edhe 50 vjet të tjera. E them vërtet. Nëse ky parashikim realizohet, modeli 747 do ta dorëzojë titullin e tij si avioni më i madh tregtar në qiell, por do të fitojë një titull tjetër, avioni më i jetëgjatë.